Kam ra dhe unë viktim, se unë s'kam ra kur më jetë, s'kam ra, kam nejt me gangstera, me lloj-lloj njerëzis, nuk kam ra kur viktim, po me këta vlla nuk ja dal dot, o vlla, se e kupton, këtu në internet nuk ja del dot. Ti ishim rruga, ti ishim i venda, ti ishim mi steta, ti ishim ball për ball, e di unë se si flasin këta, edhe si rrinë këta. Qa më bën këtu, o vlla? Këtu fitojnë këta. Jo, nuk fitojnë ata. Ka ardhë kohë e vërtetit dhe do kthehen të vërtetët. Ora të vërtetë do kthehen, do ballafaqohemi një ditë me njëri tjetrin. Do i ballafaqoj unë Fabio, mos ki merak ti. Duam ta dim ku është 30.000 euro. Po qa kanë thënë? Kanë thënë 30.000 euro? Gjas me më mua 30.000 euro, gjas me qasën 30.000 euro më ndihmonin mua. Ta s't'japi një gur me qa kokën më vlla, qa 30.000 euro që me dhënë ta. Unë kam qenë këtu brenda, i kam respektu në këtu brenda, se s'du me përmen emra, po gjithë, vlla, që i shikon këtu në për Kam parë, ke dhënë support e unë nga ditë e parë, shumë faleminderit Fabio. Zoti ta lehtësoftë. Vlla, nuk e, jo se supporti, se Sergio supporti, vlla, se Jo, po nuk je detyruar. I kanë prit shokët e mi, i kanë prit njerëzit e mi, e kupton, të nesërmen kam dalë të më bënë llaka llaka këtu. Mos u mërzit o vllaqko. Fare. Po thjesht distancou. Atë i kam bërë blok, Klevios blok, Alexit blok, Kozaku këqa janë tërë këta zhulsat e TikTokut u kam bërë blok. Vetëm Samin e kam lënë pa bllokuar. Sepse Ku është Sami? Nuk e di ku është Sami. Sami mbase po na ndjek fshehurasi. Gjeni Samin o çuna. Gjeni Samin, duam ta dim ku është 30.000 euro. Duam dim 30.000 euro që van fillim, pastaj 10, 15.000 euro, pastaj 10.000 euro. Ore çuna. Unë jam djalë i setë. Ta kujtojnë se shiten gjithë për lekë, valla. Aman, ore, valla, aman. Ta bën ndonjë gjë, valla, si ja kalove sot? Mirë, valla, çko mirë. Stërvitje, gjumë. Mirë jam. Po unë jam përfundim tani, valla, dita ditës pres. Amin, inshallah. Sa më shpejt. I kam bërë 18 vjet, valla. 2 në Shqipëri, 1 në Qipër, 15 këtu. Nuk e as sikur s'ke bërë asnjë vit, valla. Mashallah. Ja Shqiptarë 12 më rri sahati, valla. Ashtu më bëja. Gatuam vetë, Fabio? Po, valla, po. Gëzojmë, gëzojmë. Gëzojmë. S'ka më vetë, valla. Kemi supermarketin, gjërat. Nuk është si atje këtu, valla, është ndryshe komplet. Është 360 gradë ndryshe. Kam nxjerr, po të filmonte njëri fshehurasi, kur ishte dikush në kat 2, ti ishe në kat parë. Ah, e di për Po ta përmend shumë, po ka qenë shumë video, atë videon e kam parë para 5. Valla, se ato video na kanë lënë në burg, betohet. E kam parë atë video para 5 vjetësh, po bëhe shumë për shqiptar, po bëhe gjë të madhe për shqipet aty. Para 5 vjet e kam parë atë video në Instagram. Jemi të lidhur valla shumë me njëri tjetrin, do me thënë, ti di si janë racat e huaja, se tani nuk ka shumë shqiptarë këtu, dikur kena qenë shumë, e mbajmë njëri tjetrin valla. Të tërë 11.000 veta që po na ndiqni, të tërë vetëm shkruani Free Fabio. Respekt se shqipe.